Në këtë episod të ri të serialit Qyteti i Largët, skena hapet me një moment shumë emocional dhe të ngarkuar. Kaja shfaqet duke mbajtur në krah vajzën e tij, një imazh që përcjell menjëherë ndjenjën e lidhjes dhe mbrojtjes prindërore. Atmosfera është e butë, por njëkohësisht e tensionuar nga gjithçka që kjo situatë përfaqëson. Sadakat është e pranishme dhe nuk e fshet dot lumturinë e saj të thellë. Ajo duket e mbushur me emocione teksa sheh djalin e saj Kajën me vajzën në krah. Për te, kjo është një pamje që përmbush një dëshirë të kahershme dhe simbolizon vazhdimsinë e familjes. Në këtë moment intim, Kaja i drejtohet vajzës së tij me fjalë shumë të forta dhe premtuese, duke i thënë se tani askush nuk mund t'i ndajë më. Kjo deklaratë tregon bindjen dhe vendosmërinë e tij si baba, si dhe dëshirën për ta mbrojtur këtë lidhje me çdo kusht. Por qetësia e momentit ndërpritet nga ndërhyrja e Aljes. Ajo sjell një ton më racional dhe realist në këtë situatë, duke i kujtuar Kajës se nuk duhet të nxitohet dhe se para se të bëhen deklarata kaq të forta, duhet kryer testi ADN-s për të vërtetuar gjithçka. Kjo ndërhyrje krijon një kontrast të fortë mes emocioneve dhe arsyes. Megjithatë, Kaja reagon menjëherë dhe me bindje të plotë, ai refuzon të ndryshojë dhe deklaron se është i sigurt që është baba i vajzës. Ky moment tregon karakterin e tij të vendosur dhe me lidhjen emocionale që ai tashmë ndjen, pavarësisht mungesës së një prove shkencore. E gjithë skena ndërtohet mbi këtë përplasje mes ndjenjës dhe logjikës, duke bërë atë shumë të fuqishme për shikuesin dhe duke lënë të hapur pyetjen: a do të triumfojë besimi i Kajës apo e vërteta do të dalë ndryshe? Në vijim të këtij episodi, tensioni rritet ndjeshëm me një skenë të fortë mes Demirit dhe Zerinit. Demiri e ka marrë Zerinin dhe ndodhet në makinë, duke u larguar me një drejtim të paqartë. Atmosfera është e ngarkuar dhe e mbushur me pasiguri. Zerin e shqetësuar dhe e tensionuar e pyet vazhdimisht Demirin se ku po e çon. Ai përgjigjet ftohtë dhe me vendosmëri se po e dërgon në një vend ku Kaja nuk do ta gjejë kurrë. Fjalët e tij tregojnë qartë qëllimin për ta larguar përfundimisht nga çdo lidhje me të kaluarën. Zerin përpiqet të kundërshtojë, duke theksuar se fëmia e saj tashmë është i sigurt pranë babait të tij, duke ju referuar Kajës, por Demiri nuk të riqet. Ai insiston se nuk do ta lejoj kurrë që ajo të kthehet te Kaja, duke quajtur Zerinin gruan e tij dhe duke shfaqur një ndjenjë të fortë zotërimi dhe kontrolli. Situata del jashtë kontrollit kur Zerin, e mbushur me zemërim dhe frikë, reagon papritur. Ajo godet Demirin, duke e detyruar atë të ndalojë menjëherë makinën. Ky është një moment kulmor ku tensioni shpërthen fizikisht. Pa humbur kohë, Zerin del nga makina dhe merr situatën në dorë. Ajo e nxjerr Demirin jashtë dhe merr kontrollin e automjetit, duke u larguar me shpejtësi dhe duke e lënë atë në mes të rrugës. Kjo skenë tregon një kthes të fortë në karakterin e Zerin. Nga një grua e kërcënuar, ajo shndrohet në një grua që lufton për lirinë e saj. Në një moment dramatik dhe plot adrenalin, që padyshim do të ketë pasoja të mëdha në vijim. Ndërsa në këtë pjesë tjetër, skena zhvendoset sërish në një moment të qetë në pamje të parë, por me një tension të brendshëm shumë të fortë. Alja përpiqet të marrë mostra si nga fëmia, ashtu edhe nga Kaja, me qëllim kryerjen e analizave të ADN-s për ta vërtetuar përfundimisht lidhjen e tyre. Veprimet e saj janë të kujdesshme dhe profesionale, duke reflektuar qasjen logjike dhe nevojën për prova konkrete në një situatë kaq të ndjeshme. Megjithatë, kjo përpjekje nuk kalon pa reagime emocionale nga të pranishmit. Sadakat e cila mban vajzën në krah, ndryn në një deklaratë të mbushur me ndjenjë. Ajo shpreh se foshnja ka të njëjtën aromë si ati i saj Kaja. Kjo fjali është shumë simbolike dhe e thellë, duke treguar besimin instiktiv dhe lidhjen shpirtërore që ajo ndjen mes tyre, përtej çdo prove shkencore. Këtu krijohet një kontrast i bukur mes dy botëve. Nga njëra anë kemi Aljen, që kërkon të vërtetën përmes shkencës dhe analizave, dhe nga ana tjetër Sadakatin, që i beson ndjenjës, intuitës dhe lidhjeve të padukshme familjare. Kjo skenë e pasuron mëtej dramën, duke vendosur përballë njëra tjetrës arsyen dhe emocionin, dhe duke e bërë publikun të reflektojë. A mjafton ndjenja për ta vërtetuar një lidhje kaq të madhe, apo është e domosdoshme prova? Në këtë pjesë të episodit, ngjarjet zhvillohen paralelisht në disa drejtime, duke rritur edhe më shumë tensionin dhe pasigurinë. Nga njëra anë, Nare ndodhet në spital për shkak të gjendjes së saj shëndetësore.
Prania e saj atje shton një ndjesi shqetësimi dhe e bën situatën edhe më të rënd emocionalisht për të gjithë personazhet e përfshirë. Ndërkohë Zerin merr në telefon Fidanin dhe e njofton për zhvillimin më të fundit. Kaja ka marrë fëmijën, e shqetësuar, ajo pyet menjëherë nëse vëllai i saj Shahini është në dijeni të kësaj situate. Fidani përgjigjet se Shahin nuk di asgjë, por pavarësisht kësaj, Zerin mbetet dyshuese dhe pasigurt, sikur ndjen se diçka nuk është në rregull. Nga ana tjetër, Kaja është i përfshirë emocionalisht dhe pret me padurim rezultatet e analizave të ADN-s. Ai pyet vazhdimisht se kur do dalin përgjigjet, ndërsa Alia përpiqet ta qetësojë, duke thënë se duhet durim dhe se rezultatet do të jenë gati pas 2 ditësh. Por edhe përballë kësaj pritjeje, Kaja nuk le vend për dyshime, ai është i bindur se foshnja është vajza e tij, ndërkohë Alia dhe Gjian e shohin këtë situatë me një lloj keqardhje dhe shqetësimi. Ata nuk janë të sigurt sa Kaja dhe dyshojnë se pas gjithë kësaj mund të fshihet një lojë e demirit. Sipas tyre, ekziston mundësia që foshnja të mos jetë fare e Zerinit dhe Kajës, por e dikujt tjetër, një e vërtet që mund të ndryshojë rrejtësisht gjithçka. Në këtë skenë tensioni shpërthen në një përballje të drejtë për drejtë mes personazheve, duke zbuluar të vërteta të fshehura prej kohësh. Shahini drejtohet Fidanit me dyshim dhe e pyet pse telefonoi Zerin. Fillimisht, Fidan heziton, duke qartë që është në dilemë nëse duhet të tregojë apo jo të vërtetën. Por pas pak, ai vendos të flasë dhe pranon se Kaja ka rrëmbyer fëmijën. Këtë bisedë dëgjon edhe Nare, e cila ndodhet aty dhe reagon menjëherë me abi dhe shqetësim. Ajo pyet e tronditur për çfarë fëmije bëhet fjalë, fëmia i kujt. Në këtë moment, situata bëhet edhe më e tensionuar, pasi e vërteta është ende e paqartë për të. Fidani përpiqet të shpjegojë duke thënë se bëhet fjalë për foshnjën për të cilën kujdeseshin Zerin dhe Demir, por Shahini ndryn, duke thënë se pse gjithë ky shqetësim, pasi sipas tij, ajo është thjesht foshnja e dikujt tjetër. Pikërisht në këtë moment dramatik, hyn Zerin dhe gjithçka ndryshon. Ajo pranon hapur të vërtetën. Shimal është vajza e saj dhe Kajës. Kjo deklaratë trondit të pranishmit. Nare e habitur dhe e hutuar e pyet menjëherë Zerinin. Po foshnja nuk ishte vdekur? Këtu del në pa një nga sekretet më të mëdha. Zerin tregon se foshnja nuk ishte vdekur, ishte Demiri ai që e kishte rrëmbyer dhe e kishte kërcënuar se nuk do ta shihte më kurrë. Dhe siç tha ajo, ai e kishte mbajtur fjalën. Shahin reagon duke i kujtuar se e kishte pyetur disa herë pse ishte në atë gjendje, por Zerin shpjegon se kishte eshtur nga frika se mos i ndodhte diçka vajzës së saj. Në kulmin e debatit, Shahini shpreh zemërimin e tij, duke thënë se nëse Kaja nuk do të kishte rrëmbyer foshnjën, atëherë ajo do të rritej nga Demiri, të cilin ai e quan një horr. Ai shkon edhe më tej, duke fajsuar Fidanin, që nuk i kishte treguar më herët për ekzistencën e fëmijës.